Biblia thot tek psalmi 34 në Mosgaboj, që unë dhe ladroj përëndin në çdo kohë. Ne jemi në një kohë vërtet sfiduese për secilin prej nesh, edhe ju dini për masat mbrojtëse që ka bënë Qeveria. Por kjo nuk na bën ne të mos adhurojmë Perëndin. Në asnjë vend të botës nuk është ose asnjë kohë, asnjë periudhë nuk është ndaluar adhurimi. Edhe kur ata madje I vrisnin dhe shkonin në grobën e luanëve apo shkonin në arenën e gladiatorëve ku trupat e tyre përdoreshin si mish për kafshët e egra, përsëri krishterët adhuronin Zotin. Dhe do doja domethënë që të lexonim së bashku te veprat kapitulli 8 e Filipianët kapitulli 1, jo veprat, Filipianët kapitulli 1, rreshti 12, edhe do flasim sot për thyesin e zinxhirëve. Haleluja. Kështu që do shkojmë së bashku te Filipianët 1 kapitulli 13, nëse keni Biblat, ju mund t'i hapni. Nëse ju përsëri nëse I keni në telefonat tuaj ju mund t'i ndizni dhe shkojmë së bashku te Filipianët kapitulli I parë rreshti 13. Në fakt do doja të më thënë që të merrni çnime këtë mesazh sot sepse do jetë një mesazh I cili besoj se do t'i flasë cilit për jush në zemrën tuaj. Nëse fillojmë nga rreshti 12. Tani vëllezër dua ta dini se gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë në përhapjen e ungjillit. Ai sa gjithë pretoriumi dhe tjerët mbanin dhe dinin se unë jam në vargojnë për Krishtin. Dhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin, të inkurajuar nga vargojnët e mi, kanë marrë më shumë guxim. Shkoni pak rreshti 14, të inkurajuar nga vargojnët e mi, thoni vargojnët e mi. Haleluja. Kanë marrë më shumë guxim në shpalljen e fjalës së Perëndisë pa frikë. Disa me të vërtet predikojnë Krishtin edhe për smirë edhe për grindje, por disa të tjerë me vullnet të mirë. Këta e predikojnë Krishtin për grindje me qëllim jo të pastra, duke menduar që të ushtojnë pikëllimin vargojnëve të mi. Kurse ata e bëjnë nga dashuria duke ditur se unë janë vën për mbrojtjen e ungjillit. Çrëndsi ka, themi së bashku, çrëndsi ka. Thotë që afër, çrëndsi ka. Haleluja. Shikoni që së mëzë gjumi nga ngrotësia, sepse është ngrotë këtu, është rahat, haleluja, dhe mund të zë gjumi në njerit dhe thjesht për të kujtuar që është okej. Okay. Qërëndësi ka, së do që të jetë, mështirje o sinceritet, Krishti shpalet dhe për këte unë gëzohem dhe do të gëzohem. E di në fakt se kjo do të dalë për shpëtimin tim, ma anë të lutjes tuaj dhe mendimin e frymës se Jezus Krishtit, si pas të pritrujt ti me padurim dhe me shpresë, se unë nuk do të tërpërohem në asnjë gjë, por me çdo guxim, tani si gjithmonë, Krishti do të madhërohet në trupin tim, ose me jetën time. Vazhdojmë thot, sepse për mua të jetuarit është Krishti. Thonit, për mua të jetuarit është Krishti. Dhe të vdekurit fitim. Rreshti 22, por nuk e dini se jeta në mish të jetë për mua një punë e fryqme, aq sa mund të them çfarë duhet të zgjedh, aq çfarë mund të them çfarë duhet të zgjedh. Thonë jeta në mish për mua thot, është një punë e fryqme. As mund të them çfarë duhet të zgjedh, sepse un jam I shtrënguar nga dy anë, sepse kam dëshirë të iki nga kjo çadër, të jem bashkë me Krishtin, gjë e më e mirë, por për të qëndruar në mish është më e nevojshëm për ju. Pali e shkujti në një kohë ku vetë ishte I vendosur në burg. Ju dini, Pali përpara se të ishte apostulli I madh I korave, ishte Saul, I cili ishte I le të themi I komanduar nga farisejt dhe rrugën për në Damask, ju e dini historinë e mrekullueshme të Veprat kapitullin 9, se si Jezusi u shfaq atij në një mënyrë aq madhështore saqë ai ra nga kali. Dakord? Dhe në kohë që bashkonte me gëzim të madh për të bërë një gjë të mirë në emër të Zotit, ai pa që ai po vriste Zotin, po vriste vetë dishepujt e Jezusit. Dhe në atë moment, Biblia thotë që Pali u shëndrua, u transformua. Ai u bë një person tjetër. Ai u bë një apostull I mrekullueshëm. Dhe në vend që të persekutonte të tjerat, u bë persekutuar. Dhe Biblia thotë
që ata e kapën rob dhe e çuan në Rom. Unë kam pasur privilegjin e madh të shkoj në burgun ku Pali në Rom ka qenë bashkë me vendin e ku Pietri ishte. Dhe shikoja tjetër më thënë në birucat apo në ato tualetet e prendërisë romake të vendosën në zinxhir Pali. Okay? Tani ju e dini kush ishte Pali. Te Verbët e Apostullëve, Pali nuk la që zinxhirët të pengonin lavdrimin e tij, por ai bëri që lavdrimi i tij të mund të zihet atë nga vargonjtë. E mani mend? Halleluja. Ai pas me silën, thot Bibla, këndonin këngë dhe adhuronin Zotin. Mendoni ti është në burg dhe ti këndosh Zotin. Ti je duke pritur gjykimin nga Zoti, por Perëndia të vendos ty në gojën tënde që ta lavdrosh atë. Halleluja. Kështu që ti me lavdrimin tënd ose i këput zinxhirët, ose ti zinxhirët e lidhin lavdrimin tënd. Ka dy gjëra. Por Pali tek Rishti 12 po e shikojmë pak në vëmend, dhe thotë që vëllezër duhet ta dini se gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë për përhapjen e ungjillit. E dini gjërat që ndodhin rreth e qark nesh, kohët që ne po kalojmë, na ndihmojnë ne të predikojmë më shumë ungjillin. Njerëzit duhet të dinë më shumë rreth Perëndisë, sepse jetojmë në kohët e fundit. Në vend që ne të qëndrojmë të pushojmë dhe mos të flasim, ne duhet të flasim më tepër. Gjëja që na ndodhi ne, varfërit apo ekonomia apo virusi, është një mënyrë se si ne mund ta përhapim ungjillin. Pali nuk e shikonte si një pengesë që ne të izolohemi, por shikonte si një mundësi për që unë të ngjillizojmë. Bibla thotë që ajsa gjithë pretoriumi dhe tjerët mbar e dinin se unë jam në vargonj për Krishtin. Okay, jam vargonj për Krishtin. Ishte lidhur me zinxhir. Pali, jeni këtu me mua? Halleluja. Dhe Pali thot këtu, në këtë vend gjithë pretoriumi dhe tjerët e din që unë jam vargonj në Krishtin. Në fakt, Pali kishte të tjerë atyre të qartë. Mendoni që Pali nuk e predikoi atyre ushtarve që ishin duke ruajtur në burg. Ishin katër roje, katër grupe të ndryshme që ndryshin çdo gjashtor. Ata rinë aty dhe çfarë bënte ai mohabet me ta? Çfarë bëjnë burgosët me policën? Mohabet bën, çfarë bëjnë në burg? Bën shok, bën miq, din hallë një tjetrit. Dhe Pali çfarë bëri? Pali predikonte atyre për Jezusin. Ishte i sklavëruar, ishte i lidhur me zinxhir, por ai ishte duke i folur. Dhe Bibla thotë që pjesa rreshti 14, dhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin, të inkurajuar nga vargojtë e mi, kanë marrë më shumë guxim në shpalljen e fjalës së Perëndisë pa frikë. Nuk kishin frikë që opa ndodhi një virus dhe unë tani nuk të predikoj ungjillin, opa e fut Pali në burg dhe unë për shkak se ai u vendos në burg, gjithjeta ime të rrezikohet dhe unë nuk do ta bëj këtë gjë. Pra i tha, atë i tha, vëllezërit e mi, duke parë që unë jam në burg, morën më shumë zemër, u inkurajuan më tepër, thot, nga vargonjt e mi, nga zinxhirët e mi. Do flasim pak, halleluja, me temën thyesi zinxhire, apo jemi te ky mesazh. Jemi akoma duke bërë atë nxemjen e fjalës Perëndisë. Dhe thot ka marr shumë guxim, thot, dhe shkuan në shpallin e fjalës Perëndisë pa frikë. Nuk e çmuan më jetën e tyre. Në rregull, sepse mendoni pak. Ata ishin të rrezikuar të gjithë të përsekutoheshin, të vriteshin, të sklavëroheshin, të futeshin në vargonjë dhe të vriteshin për shkak të ungjillit. Dhe ishte 15 me të vërtet predikojnë Krishtin disa thot. Mase për smirë dhe për grindje, disa e predikojnë me qëllime jo të pastra, duke menduar të shtojnë pikëllim vargonjve të mi. Kurse ata thotë që të tjerët e bëjnë nga dashuria, duke ditur se unë jam vënë për mbrojtjen e ungjillit. Dhe Pali thotë, po ç'rëndsi ka kjo? A ka rëndsi si e predikojnë? E ç'rëndsi ka që ka probleme bota? E ç'rëndsi ka që ka ekonomi të ç'rëndsi që ka? A është jeta jonë e varur tek gjërat që ne zotrojmë? A është e varur tek gjërat që ne kemi? Ç'rëndsi ka kjo? A nuk jemi të Zotit ne? Ndonjëherë ne bëhemi sikur jemi të vetes tonë, sikur jemi të mamës, sikur jemi të babit, sikur jemi të ata të përgëdhelurit. Pa nuk jemi ne të Zotit, a nuk jemi ne të Perëndisë, a nuk kujdeset Perëndia edhe për fijet e flokut që kanë rënë nga koka jote? Dhe ke në kokën tënde sot? A nuk e di Perëndia sa fije ke në flokun tënd? A nuk e di Perëndia sa ka? Perëndia di çdo gjë. Dhe ndonjëherë ne e shqetësojmë këtë gjë. Dhe Pali thotë, ç'rëndsi ka kjo? Thot. Për mua Krishti shpallet. Dhe un thot, për këtë gëzohem dhe do të gëzohem, thot. Dhe e di në fakt që do dalësh për shpëtimin tim me anë të lutjeve dhe me anë të ndihmës së frymës së shenjtë.
Haleluja. Çfarë thot? Fjala e Perëndis thot, un thot haleluja, jam në këtë vend. Dhe Biblia thot, por te rishti 14, pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin, të inkurajuar nga vargonjët e mi, ka marrë shumë guxim në shpalljen e fjalës Perëndis pa frikë. E dini, Pali kur u fut në burg, ai nuk priste promovim nga Zoti. Nuk doën të bësh shumë I madh. Ai donte të arrinte qëllimin pse ishte krijuar. Nëse ti arrin të plotësosh qëllimin e ekzistencës tënde, promovimi për ty nuk do thotë asgjë. Të kesh më shumë jetë për të jetuar, apo të kesh më shumë para për zotruar, apo të kesh më shumë miqësi për të kaluar kohën, nuk është ky promovimi. Nuk është kalimi nga një sfidë në sfidën tjetër, por është qëllimi yt pse ti ke ardhur në jetë. Dhe Pali është një gjë e tillë. Nuk e di ne un kam kaluar shumë situata në jetën time. Edhe nëse nuk e di ne kanë ndodhur ndonjëherë ti pyesë dikush, nëse dëshirohet të kthehe kohën tënde mbrapsht, a do ndryshojë diçka? Pyetje. Nëse do të vinë koha mbrapa, rewind, do kthehesh mbrapa disa vite më mbrapa, a do ndryshojë gjëti? Mase jo. Nuk e ndryshon dot. Unë çfarë mund të bëja? Unë mund të zgjidhja diçka. Unë nuk mund ndryshoj dot jetën time. Unë mund të zgjidh jetën time. Sepse Pali thot kështu, a mund të ndryshoj dot unë në këtë momente? A mund të kthehem unë mbrapa dhe të bëhem përsekutues sërisht? A mund të kthehem mbrapa? Ç'më duhet mua të futem në burg për çështjen e Krishtit? Pse duhet të jem unë I rrezikuar nga virusi për shkak se do të flas fjalën e Perëndis? Pse do të kthehem unë mbrapa dhe të bëj diçka që duhet bëhem përpara? Pali thot që për mua nuk ka të bëjmë më mrapa, është zgjidhja që unë kam, sepse për mua thot, të jetuarit është Krishti, të vdekurit është fitim. Unë nuk jetoj për vetë time, tha. Çdo ditë që unë marë frym, nuk është për shkak sepse unë dua që të kemi një ditë më shumë në jetë, është që unë dua të plotësoj më shumë vullnetin e Perëndis në jetën tënde. Amen, haleluja, kështu që unë nuk mund të zgjidh dot, por ne mund të bëjmë diçka, vëllezër dhe motra. Ne nuk mund të shëndëm në këtë moment asgjë. E sikur të duam ta bëjmë. Dhe që koha nuk kthehet mbrapa sepse koha e harxhuar është e humbur, por ne mund të zgjedhim që atë çfarë do të bëjmë tani, do të investim për brezat e ardhshëm. Atë që ne do bëjmë tani në kish, nga ky moment e tutje, do ndikoj fëmijët tan, fëmijët e fëmijëve tan, sepse çfarë ne mbjellim tani, do ta korrim më vonë. Amen. Halleluja. Dhe Pali po thoshte, e dini është më mirë që unë të kem zinxhirë dhe jam I lirë në mendjen time, se sa të jem I lirë dhe të jem I sklavëruar në mendjen time. Ne do flasim pak sot për zinxhirë, dakord? Flasim pak për zinxhirë. Dhe, haleluja, dhe kjo është pyetja. Çfarë do të jem më mirë? Të jesh I sklavëruar, të kesh vargojnë për Krishtin? E di që do të jesh vargojnë për Krishtin? Vargojnë për Krishtin do thotë që ti, një person I cili, je, haleluja, do doja pak ato vejlët e punës, të lutem, haleluja. Vargojnët e Krishtit, haleluja. Faleminderit. Nuk e di nëse një lidhën e njerë me zinxhirë. Unë kam zinxhirë këtu. Qyqja, non. Freksua beqë I ratë fikët. Haleluja. Eshtë një vetëm një zhurë me vogël. Zinxhirë. Nuk e di në kej qenë njerë të lidhën me zinxhirë. Në regullë, do t'i lekë tu këto, si mjetë e punë. Do Zoti, haleluja, mos bëni një zhurmë tjetër na tremet beçi. Nuk do Zoti që tremet. Okej. Okay. Zinxhir. Edhe Pali thoshte, më mirë të jem I sklavëruar dhe të kem zinxhir sesa unë të jem, domethënë I sklavëruar dhe thot për Krishtin. Dhe thot duket tek Krishti 13. Unë jam në vargonjë për Krishtin. Biblia thot tek Krishti 14, inkurajuar nga vargonjët e mi. Vargonjët e mi jemi të sklavëruar në Krishtin. Dini që ne jemi të lidhur në Krishtin. Nuk kemi më ne jetë për të jetuar për qefin tonë. Asnjë ditë nuk mund ta jetojmë dot për kënaqësi tona. Ne duhet të jetojmë çdo minutë, çdo çast për lavdin e Zotit. Jeni këtu me mua? Kudo që ti je në Facebook, kudo që ti je në shoqërinë tënde, kudo që ti je në punë, në shkollë, në lagje, në shtëpi, le ta jetosh çdo ditë për lavdin e Zotit. Kur ti rrit fëmijët, kur ti punon në punë, kur ti bën biznes, kur ti bën shkollën, kur ti punon dhe një person që ka biznes, ti e bën të gjë, ti je I sklavëruar, ti je në vargonjët e Krishtit. Ti nuk je me I yti, ti je I kujt, je I Perëndis. Amen, a je këtu me mua apo jo, haleluja. Sigurisht që Pali, shikojmë këtu që
hyri në probleme, hyri në shqetësime, hyri në në vende ku ai po rrezikonte shumë fail jetën e tij. Dhe normalisht që në asnjë gjë nuk ka fitore nëse nuk ka rrezik. Nuk mund të kesh dot një jetë të mbushur me gëzim nëse ti nuk merr rrezikun që të kalosh kohë me Zotin. Nuk merr kohën të lësh gjërat e tjera që duken të rëndësishme dhe të shkëputesh të kesh kohë me Perëndin. Që ti të vishë dhe flasësh dikujt për Jezus Krishtin, të shpëtosh dikë nga ferri, është një rrezik që ti duhet marrësh, sepse do të paraqyqohesh, ti do të hidhesh poshtë, ti do të përbuzesh, ti do të përsekutohesh për të Krishtit. Por Bibla thot, aleluja, që ne jemi të vargun të Krishtit, ne nuk kemi tjetër uzidhje, ne jemi pas asaj gjëje. Amen. Jeni këtu me mua. Aleluja. Qëse ti nuk ke probleme në jetën tënde si krishter, ti nuk ke rritje. Që ti nuk ke probleme. E dini, kur vin problemet, konsideroni tha pali si gëzim. Sepse në probleme do të keni edhe qëndrueshmëri. Dhe qëndrueshmëria do të sjellë tek ju shpresën, do të sjellë gëzimin, do të sjellë fitoren. Kur ne kemi probleme, është e mrekullueshme. Halleluja. O, ne duam që mos kemi probleme, ne të kemi gjithmonë pushim, dhe gjithkohës, të kemi break David, edhe të kemi pije freskuese aty, edhe të marrim rreze dhe çdo gjë të jetë në rregull aty, zhytemi sa që kemi vap, e freskojmë sa që kemi djers. Jo, Pali thotë atë që ne do të kemi probleme. Amen. Sepse sa më shumë ne kemi probleme, aq më shumë ne duhet të shkojmë në prezencën e Perëndis. Prandaj duhet të inkurajoj që javën që vjen, të anën deri të hendet. Nëse ju dëshironi të bashkoheni bashkë me ne në lutjen që kemi në orën 16 ditë, të kërkuar fytyrën e Perëndis. Kërkuar prezencën e Zotit, për të sjellur zemrën tonë para Perëndis, për të kërkuar më tepër Zotin. Dhe kjo është çfarë Perëndia dëshiron që ne të bëjmë në jetën tonë. Halleluja. E dini, herën e kaluar në kishën tonë predikoi pastor Moni, edhe i thash në si të du kisha tash, ke një 2-3 muaj pa ardhur. Kur futa në sallë, tha, ndjeva një tjetër atmosferë shpirtërore në kishë. Ishte ndryshe nga shërën e kaluar. Diçka kishte ndodhur në botën frymore. Thashu, ne kemi kaluar në kishën tonë 3 javë lutje, çdo ditë. Agjërim 3 javë dhe lutje. Dhe kemi kërkuar fytyrën e Perëndis, po thujse për ditë. Kemi qenë këngulës para dite dhe mas dite, të mërkur, të hëndë në kurit premte para dite dhe nga hëndë dhe i tende në orën 6 mas dite duke u ludhur. Dhe ti mendon që atmosfera ndryshon sepse thjesht ka qeftë të ndryshoj? O sepse ne vendosim dhe ne zjedhim. Ne nuk duam të ndryshojmë gjera dhe gjera nuk ka për ndryshuar vetë sepse duam të ndryshojmë vetë. Gjera ndryshojmë sepse ne zjedhim kjo gjera të ndryshoj. Jeni këtu me mua? Haleluja. A jeni këtu me mua po jo? Lavdi Perëndis. Jemi akoma tek mesazhi sotëm tek thyesit e zinxhirëve dhe akoma s'kam futur te predikimi im edhe për hapra. Haleluja, futu. Haleluja, jemi tek zjedhjet. E dini, dhe zjedhjet, që se mund të marrë të gjë, haleluja, të janë zjedhjet që ne bëjmë, në regull, në që se ne zjedhjet kër ne bëjmë, zjedhjet në tonë, fillojnë dhe bëhen sjellje, në regull, dhe ne fillojmë dhe zjedhjet tona, fillojmë të sillemi si pas zjedhjeve tona, sepse zjedhjet tona janë sjelljet tona, janë pak lojë, në regull, dhe kur bën sjellje, ata kthehen në gjëra automatike. Keni vërë për shembull ku ti bën gjëra të cilët nuk e kupton që i bëre. Për shembull, ke mbyllur makinën dhe kur shkon në 4-7 thua, "Ore, kam mbyllur makinën unë?" Shoferi ndodh kjo gjë. Edhe, e kam mbyllur, pse nuk e marr mend sepse ajo bëhet automatike. Zgjedhjet tua për të mbyllur makinën, nuk e lë makinën duhet ta la hapur. Sjelljet tua sillin sjelljen tënde. Dhe sjelljet tua kthehen në gjëra automatike. Dakor, do më thënë, e thënë ndryshe, në qovë se unë filloj dhe të pi një cigare, unë zgjedh të pi një cigare, në mënyrë të vazhdushme, unë do filloj dhe të sillen duke pi një cigare. Nuk e kam asë njëjë me ju që pi cigare, pa që se kam e ju, haleluja, kam për ju, lafdi Zotit, një mesaj është dhe për ju këtu, do preken dhe një ditë. Në regull, dhe kur ti fillon e zgjedh, ti fillon edhe sillesh gjithmonë duke pi cigare. Dhe në mënyrë automatike, ti kur shkon në supermarket, gjë e parë që shkon syt mend, të son shkryt është tek cigaret.
Ti thua ta kemi cigare, nuk e ke mendë më shumë në gjëra të tjera, por sepse është automatike, është sile jote. Dhe fillon edhe ndryshon dhe bësh një person I cili pasi ke bër këtë gjë, ty të kthehet në identitet. Identitet. Dakor? Domethënë sjellja jote kthehet në sjelljen tënde. Sjellja jote kthehet në gjërat automatike që ti bën dhe në mënyrë automatike ti fillon të identifikohesh. Ai që pi cigare është ai që për shembull pastor, dakor, në rregull? Qëse unë do sillem do zgjidhjen pastor, unë do sillem ti pastor dhe në mënyrë automatike kur pyet njëri ku janë kishën gjithkohon. Dhe normalisht on pastori, ai çuni që shkon te kisha. Është bërë identiteti yt. Dhe identiteti yt kthehet ku? Në natyrën tënde. Në rregull? Kthehet në natyrën tënde. Haleluja. Falenderojm sponsorin zyrtar Drita Qosja. Haleluja, Drita dhe Rema Qosja. Okej? Haleluja. Përshëndesim nga Facebooku, kur që na ndisni. Dakor, kështu që zgjedhja jote, bëhet sjellja jote bëhet automatiku yt ose bëhet automatik dhe pastaj nga automatiku ti bëhesh identiteti yt dhe pastaj bëhet natyra jote. Ti bëhesh një person I cili quhesh skllav I mëkatit. Natyra e Palit ishte ai zgjolli të ishte një ndjekës I Krishtit, filloi të sillesh si till, ai filloi të predikonte Ungjillin dhe mënyra automatike ai po bëhesh predikues I Ungjillit derisa u bë identiteti I tij. Ai tha, nuk rroj më unë, për Krishti rronë në mua. Këtë jetën e kam, jetoj në Krishtin Jezus. Dhe natyra e tij u bë vetëm një person I cili kudo që shkonte, vetëm Ungjill predikonte. Amen. Tani le ta marrim ndryshe të gjë. Kush do vi vullnetar? A dëshiron të vinë një vullnetar? Kush ka dëshirë të vinë vullnetar? Hajde Erion Marra. Jo ti? Ka të marrim. Hajde Valdit. Hajde vëlla, hajde. Haleluja. Valditi është një djalë I mrekullueshëm. Haleluja. Është pastori I një mrekullueshëm në Rrogozhin. Dhe ai ka një jetë të thirrur nga Perëndia. Ka një qëllim në jetën e tij. Amen. Amen. Gjoj një amen të fortë apo jo? Haleluja. Dhe për shkak se ai ka një qëllim në jetën e tij, ai ka zgjedhur që ti bindesh Zotit. Dhe sjellja e tij është që nesër në kishë shkoj. Të paktën të shkoj këtu të hapi kishën, në rregull. Në rregull, po do të shkoj atje të predikoj Ungjillin. Kështu që ai shkon atje dhe fillon edhe sillet atje dhe në mënyrë automatike ai hap Biblën dhe lexon atje. Në rregull, në mënyrë automatike bëhet identiteti I tij, ai është pastor Valditi. Në rregull, dhe natyra e tij është natyra pastorale për shkak të zgjedhjeve të tij. Tani, më e pak dorën tënde. Haleluja. Dhe të shikojmë diçka që do ndodhi, qoftë ndodh. Do të ose s'bën. Haleluja. Valditi tani, për shkak të zgjedhjes së tij, ai bëhet një person I cili nuk ka as më I lirë, por është skllav I asaj gjëje. E marrim atë në një version tjetër. E marrim në versionin e kundërt të asaj gjëje. Në gjërat që ne bëjmë dhe gjërat të cilët ne jemi të skllavëruar. Në rregull, këtë gjë bën djalli me ne. Kur ne kemi vargojnë të lidhur. Në rregull, dhe sa herë që ai na dëshiron të na treqin neve, ai na ka vendosur në për të bësh tamam foton. Në rregull. Afroje pak atë lutem sepse do të ketë pak më haleluja. Dhe shikojmë që vargojnë djalli që vendos lidhën tonë I na ka bërë ne të jemi të sllavëruar një gjë. Në rregull. Dhe për shkak se gjëje, nëse Valdit do të iki për shembull. Ha Valdit, ik. Në treqe nuk e le të iki. Sepse ai është I lidhur nga vargojnë, është I lidhur nga gjë që ai duhet bëj. Është I lidhur nga mëkati, është I lidhur nga vesi, është I lidhur nga thashëthemi, është I lidhur nga inati, është I lidhur nga krenaria, është I lidhur nga çdo shumë gjëra që ne na pengojnë të jemi të lirë në Krishtin. E mëmë çfarë thash, është për mirë të kesh vargojnë në Krishtin dhe të jesh I lirë në mendjen tënde, sesa të jesh I lirë dhe të jesh I lidhur nga zinxhirët e djallit. Jeni këtu me mua? Halleluja. Jeni këtu me mua apo jo? Dhe për shkak se gjaje ne fillojmë dhe sillemi siç duhet dhe djalli duke qenë se është Zoti i njeriu ai bën çfarë doj ai dhe e treq atë ku doj ai bën çfarë doj ai për shkak sepse është skllavi im ai është një skllav që është I lidhur për shkak sepse un jam padroni I tij në rregull
me Perëndin ti je sklav I tij dhe ti bën çfarë Zoti thot, kurse kur ti je I lirë dhe do të bësh gjëra sipas dëshirës tënde, të bësh gjëra sipas natyrës tënde mëkatare, sipas rregullave të tua që ti vendos, nuk je më I bindur ndaj fjalës së Perëndis, nuk je më I bindur ndaj fjalës së Zotit, ti fillon dhe je sklav I mëkatit. Dhe djalli të tresh ty sa që ai do. Dhe nuk të lejon të bësh çfarë të duash ti, për shkak sepse ai të ka lidhur ty. A jeni këtu me mua? A jeni këtu me mua? Do thotë që ne kemi nevojë të qirohemi nga vargojnët e mëkatit. Ne kemi nevojë të qirohemi nga vargojnët e zgjedhjeve tona. Zgjedhjet tona kthehen në sjelljen tonë. Dhe sjelljet tona kthehen në identitetin tonë. Identiteti ynë kthehet në gjërat që ne bëjmë automatike dhe natyrën tonë që ne kemi. Dhe nuk kemi më të lirë. Dhe ne e kemi të kollajshme gjithmonë gënjejmë, e kemi kollajshme gjithmonë bëthësha theme, e kemi kollajshme bëm të pime, të mund të dëfremi, e kemi të kollajshme që ne dhe më thënë të meremi me inatët, kemi inatë dike, urem dike, por përshak se është normalit të dëresh dike, dhe gjithë të tjere që janë shokët e ti personi, I urem dhe ata që janë shokët e ti personi, dhe për ty është normalit të kesh inatë, të kesh gjelozia, po të kesh urejtje për të tjere, sepse e ke bërë me të, mund të bësh me çdo person tjetër. Dhe ti bësh një person ku natyra jote është që gjithmonë ti je një person që kërkon nga të tjerët të ndryshojnë, jo ti ndryshosh. Dhe ti je I pa ditur dhe I pa kuptuar që I lidhët në zinxhiret e haleluja mëkatit, në zinxhiret e veseve të tua. E ti ke nevojë të qirohesh sot. Amen. Haleluja. Ti ke nevojë të qirohesh sot nga kjo gjë. A jeni këtu me mua? Nuk e di çfarë ndodh tënde të bën ty të jesh sklav I diçka. Qëse ti akoma se ke zbuluar, unë do të inkurajoj e ty që ti të filloj të kërkoje Zotin në zemrën tënde. Mase ti je I vakët në Zotin, mase ti je nuk je I nxehtë në Perëndin, mase ti mendon që jeta jote me Perëndin është okay, unë shkoj në kishë, unë lexoj Biblën, unë lutem dhe është okay. Por a është ajo çfarë Perëndia dëshiron në zemrën tënde? A ke qenë ti më I zjarrt përpara se ç'ke qenë tani? A ke qenë ti më I jetur për fjalën e Perëndis se ç'ke qenë përpara? A lexoje ti libra, a lexoje ti Biblën, a lutesh ti më tepër se ç'ke bërë tani? Që ti ke hequr dorën këtë gjë. Në hapet e tua në besim me Perëndis ti je mbrapa. Unë të inkurajoj ty që ti të japësh Perëndis zemrën tënde. Dhe zgjedhjet e tua të jenë jo në mëkatin tënd, por në fjalën e Perëndis. Sjelljet tua të mos jenë më të lidhura nga sjelljet e tua të gabura, por ti nga sjelljet tua të duhura. Sepse Perëndia dëshiron të çojë ty nga kjo gjë. Amen. Halleluja.